Jo, përshëndet njerëz, mirë se vini në këtë video, unë jam ky çuni yt, edhe sot do na me lut lojën Dream League Soccer, ku do na me lut një lojë live ose dy, varësisht sa do e gat video, kështu që pa hum kohë po fillojmë. Ekipin e kam gati, si shihni është Mbappe, Haaland, Leao, Desai, Modric, Rodri, Hernandez, Van Dijk, Rudiger, Hakimi edhe Alisson. Kështu që pa hum kohë po fillojmë. Kështu të ishtu, penalti Lea. Dhe në është normal. Kështu që pa hum kohë po fillojmë me lojën. Është varësisht një lojë ose dy. Kundërshtari paska ekipin e mirë, po lujka në formacion 3-5-2. Ky paska veç humbi, nëse një lojë humbi, një barazim, një humbje, një fitore. Best të fundit, më thonë. Që pa më ku po fillojmë. Modric që kërësën për shkak se ma i shkurti, edhe është gol, po, në mon jo, më do kësi gol për nuk ka. Prap korner tjetër. E gjithë për t'jem për shkak se menoj që është ma lehtë edhe markoj ma shumë, kështu që një lojtar të paktën e lën pak ma qelë për mundësinë për me ep gol. Tash vazhdon loja, ka topin Kylian Mbappe. Faull. Nuk di është kërtën i kuq po i kuq. S'di pse e bona, po nuk do ka arsyeshme. Veç pak dajmë këtë me Ashraf Hakimin. Veç pak se më janë zonë me një për gol. Shumë mirë për i kemi mirë për Alisonit. Veç një minut, jo s'po e kam. Më në pak tani do të me vendosë Rodrin se dhe më për shkak se është i gata mundet pak të sa do pak me pa diçka. Ekipa mirë kështu. Një lojtar ma pak, po s'ka lidhje për shkak se jemi një për si gol është mirë. Leao te Haalandi. Haalandi një me një kundër Van Dijk e kalon. A gol? Jo. Korner tjetër, dhe mon korneri tret për mu, ky se ka pas asnjë dhe tash. Jo. Tash është Hakimi nëse mundet. Po, Hakimi pak e më bon diçka, po as. A ku me go James? Jo, se ka më mundësinë, që është mirë si pak pare. Nuk di pse nuk shqytoj, në fakt. Bllokon shqytin e tij të Hernandez. Po mënohet me krosu në zonë, po jo. E merr topin Alisoni. Gabim, tash është një out për ta. Valverde. Hakimi, që po? Do një gol. Gol e Vitinha për asistit Teo Hernandez. Mirë, pak të më shty ka golën. Shto të që lojnë ma ka. Leo Van Haaland, e merr topin Rudiger. Vitinha. Rodri gabim. Rudiger, gabim i Rudigerit edhe jep Vini gol me asistin e Kylian Mbappe. Teo Hernandez, Rafael Leao. Vazhdojmë lojën. Teo Hernandez kom nu me krosu me të për shkak se krosimet ka të mira në zonë, sidomos penal është. O faull. Karton i kuq më konë, po. Karton i kuq për Kylian Mbappe. Vetë shenjë që bo nervoz, po që me po tash vetine faull. Kështu që Van Dijk hajde Haaland. Shumë mirë. Gol. Këtë gol s'ka pas mundësi me prit se o kanë komplet në qysh. Isha nuk bën rage quit. Mirë. Se mund me ba njerëz rage quit, do me thonë me dal pi loje, masi e hangën gol, do me më zën. Gabim jemi. Tash mungesa e Mbappes nuk një qatë shumë për shkak se nuk e ka mbrojtje si on pa konsul. Po prapë se prapë është. Me 10 lojtarë, dhe mund të kanë në fush. Edhe një portieri me Kielinën të me kryesu, s'besoj që është ide e mirë, nuk është i shkurt dhe me thonë. Unë është me përdorë në one zone. Përfundon pjesa e parë, 2-2. Unë e kam dy gola prej Haalandit, kë ka një prej Vitinjës edhe prej Viniciusit. Haalandi dy gola me dy asistat Modriqit. Kam për dy, për një korneri një faulli, që duket se po bën një zavendësim, besoj. Si është u duku. Më ndërën në timin e parë që ndërrej, është një Modriqin. Edhe unë për të pak ekipin me boost. Shumë mirë të gjeri e topin, pasën të Haalandi, është hat-trick për Haalandin këtë loj. Edhe është hat-trick për Erling Braut Haaland. Me asistin e Antonio Rudiger e bën një super asist komplet për toke edhe nuk e shumë i fuqishëm, për shkak se bona me B, po përgjithësi mirë, me qenë se jepi gol, kështu që vazhdojmë. Rage quit, kështu që kena në një lojë. Njerëz. Tash është loja e dytë me thonë. E jepën pak parë të gola me Haalandin. Kundërshtari bani me plotësu minutazhin e videos. Ky pas ka skripti ka në kundër tij. Haalandi nis lojën te Hernandez te Leao, Leao me një gabim e merr topin Valverde. E varrova mi tregu e vendosëm Salibën për shkak se mor karton të kuq dhe me thonë kë Van Dijk, kështu që nuk mundem me lujt dhe i lojnë tjetër mas kësaj që dhe me thonë. Do me këshirë veç më duket se priti portieri, do kësi korner. E rroku shtyun e di, jo e pas ka rroku shtyun direkt, mund të përqysh si e ka prek portieri. Rodri, pason tek Valverde. Saliba, dhe më thonë Rudigeri e merr topin. Një pasim interesant për ti, për toke. Po kryesorja që e pasaj mirë, tash nuk dhe me thonë. E merr topin. Hajde kemi një mundësi. Leao i shpesej me kryesu mirë. Këto Arsenal. Shumë mirë ka topin prapë te Hernandez, pason te Rafael Leao, Rafael Leao ka gol. Jo. Apet ke mundësi për gol, jo. Ndërpritet. Rudigeri pason te Rafael Leao, Leao te Teo Hernandez, Teo Hernandez kryeson edhe, a ka gol? Po ka gol! Nga kush tjetër përpos se Haaland i vjetër. Haaland gol me asistin Teo Hernandez, një gol me kry shumë e mirë. Aksion shumë i mirë. Edhe kjo rage quit dhe me thonë prapë unë i lojët me lu. E vendosëm Van Dijkun prapë në lojë, me qenë se kundërshtari bën një rage quit. Kështu që na pa humbë kohë e fillojmë edhe një lojë tjetër. Pasi që kundërshtari bën një rage quit, kështu që po fillojmë me lojën tjetër, shpresoj që me kon me kush që rrinë dhe i fund tash, jo se që dy loje janë të ba rage quit. Ok, paska me humbje kundër me skript dhe vonë ka kundër po ka level 82 që me vonë edhe ta në konfirmojmë De Bruyne ndërpret aksionin të Hernandez për boni gabim prap e ndërpret prap prap dhe tash e ka shumë mirë mundësi për nuk me pasu se mujti do më direkt Van Dijk me murë Korner tash kryeson Luka Modric për Haalandin, Haalandi jep gol, jo. Po në mbrojtje tash se kema portierin një zone. Shumë mirë, dhe mon, çdo shans për gol që se portieri u është dëk. Tash një gabim prej Teo Hernandez, që shpresojmë me kushtu një gol. Vinicius kalon Hakimin, edhe kroson, e jep gol kundërshtari me Erling Haaland. Një pakën, masi është ty nuk ka problem, edhe me hup nuk sen. Që se dy lojë fitova me rage quit kundërshtarëve. Tash e ka topin, super assist, dhe më thonë, kjo është gol e sigurt, 1-1 me portier. Jo, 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 jo. Shumë gabim, fare gol e sigurt, po fola para vakti. Po tash mund me ka një gol tjetër, shpresojmë që të paktën këto se shumë gabim bana. A ka korner? Shyqyr të paktën korner, se më do kësë se nuk ka korner hiq. Modriqi, kroson për Mbappen, po e hek topin. Po prapë kemi një mundësi me Teo Hernandez. Rafael Leao, pozicion jashtë loje ose ndryshe offside. Po mundohen njerëz teme, po s'po ka vlerë me tregu drejtën. Hakimi pason te Van Dijk. Van Dijk te Rafael Leao. Rafael Leao ja marrin topin. Gabim dhe Dytë Haalandi. Gabim prap. Vinicius Nal, nuk ka Nëse që nalet të po Se është nalet Ka mundësi për, për ndonjë gol më në pjesën e dy e, e parë E kem topin na Teo Hernandez pason te Rafael Leao. Jepim ekipës një team boost. Modriqi ka me krosu tash. Edhe do jetë gol për Haalandi. Po nuk kishe shans portieri o kon komplet në qysh dhe me thonë. Nuk ka pas shans që portieri me nalë këshët. Ta shpresojmë që me fitu këtë loj, po nëse nuk e fitojmë nuk ndodh kurgjë. Mirë Rudiger e nal, prap me një pastrim interesant, dhe me një clear interesant. Kryesorja nuk ka faul këtu, jo, kam top. Jo, gol prej Lionel Messi. Shumë mirë. Luka Modric në hund, po paska qenë, por kjo ka në avantazh ka vazhdu lojën e referi, kështu që korner tjetër, tash a mundë me shënu prapë te korneri, shpresoj që po, Modric me një kartën të verdhë, është prapë gol, dhe me lanë këtë gol njerëz veç se më dok shumë komplet në qësh e kjo po ka nejtë për tjes në më në këshy me highlights me shpejtësi të vogël. Hajde, a mund me ba një comeback? Jo, Haalandi ka ben, po Haalandi në dëmon dy gola, pa të shumë kanë 2-0, disë më tash, kështu që kjo është mirë. Nuk është nevojë për manku. Rudigeri tash i del përpara Haalandit. Nuk arrin me ndal, e nal topin Desai për pason te De Bruyne. Prap Desai e shpërlan gabimin e vet. Van Dijk e nal edhe ishte vështirë për me kalu aty. Rudigeri pason. Shumë mirë Mbappe, nuk e ka askën zonë, ose hajtë po provoj. Jo. Goli shka mos më loja këto. Dhe që goli shka mos më kjo i sigurt. Hajde Modric, Leo. Van Dijk, Van Dijk, gabim, Mo Salah, edhe, mo, edhe kundërshtari jam gabim. Mundet me fitu, hajde. Von barazim besoj. Hajde, shansa e fundit. Karton i kuq është. I gjërëshin. Jo. Telefon i carit. Me provu gol nuk dojna për shkak se s'ka mundësi me jep. Du me provu një long shot. Se jo. Do me vonë barazim për të një të loj. 2-2, dy gola për ekipit tani ka shënu Haaland edhe të kundërshtar një Haaland dhe një Messi. Në që qima të dhe që pas Haalandit. Pom, pom. Me pak më shpejtësi. Pa. A ka shpejtësi ma pak? Jo, dhe me thonë. Topin. Komplet në qirë, dhe me thonë. A, e ka rruk shtyllën, edhe ka me numër tjetë që del jashtë, kështu që mirë. Kështu që një kaq ke video, shpresoj që ka pëlqyer, mos harroni me bë like, comment, subscribe, gjithashtu bëni follow në Instagram, linkun e keni ose në description ose në comment. E shihni aty, kështu që deri në videon tjetër. Peace out.